Në hapje të konferences së sot me drejtori i Drejtorisë së Zhvillimit Ekonomik Agim Zuzoku ka prezantuar projektet e realizuara nga këtë drejtori për periudhën 3 mujore të këtij viti, duke u fokusuar te disa nga ato me theks të veçantë tek projektet e përbashkëta me donator, ndërkohë që fokusin kryesor të prezantimit të tij e ka orientuar tek bashkëpunimi me sektorin privat për angazhimin e një numri të caktuar praktikantësh, si dhe bashkëpunimin mes komunës së Gjilanit dhe Çairit nga Shkupi për të ndihmuar zejet në shuarje që të vazhdojnë me aktivitetet e tyre. Ndiku në ngritjen e nivellit të zhvillimit ekonomik lokal komun, e gjitha duke përkrohur bizneset e vogla të mesme që të aplikojnë në thirrjet për grante që shpresojmë se do të rezultojnë me sukses. Vlen të përmendem disa projekte të cilat faktikisht në muajin janar deri në mars kemi punu, që është projekti për mbështetje, projekti nga organizata Gjermane HELP, që financohet nga Qeveria Gjermane, Ministria Punës e Mirëqenies Sociale dhe Komuna e Gjilanit, që është mbështetje stabilitetit socioekonomik përmes fuqizimit të mikrobizneseve në Kosovë. Gjithashtu gjatë kësaj kohë është punu ngushtë me Asociacionin Agjencive për Zhvillim Rajonal, e cila është ARDA, domethënë që ka pas një thirrje për grante të vogla në 3 lote, faktikisht për startupa, bizneset të cilat janë më të reja se 2 vite dhe bizneset të cilat operojnë më tepër se 2 vite. Kjo thirrje është shtyrë deri me 25 maj dhe shfrytëzoi rastin të ftoj të gjitha bizneset që të aplikojnë edhe më tutje në këto grante. Po ashtu dy programet e Komisionit Evropian, të cilat duhet t'i përmendim, njëri prej tyre ka përfunduar, është fjala për programin e bashkëpunimit ndërkufitar me komunën e Gjilanit me komunën e Çairit, që ka qenë projekt për valorizimin e tregtisë tradicionale dhe potencialit socioekonomik, ka shpërndarë gjithsej 28 grante për zejtar, kryesisht sektorit zejtar, dhe ka ndihmu me nga 2000 euro, mund të them ka ndihmu për shkak që ka qenë një projekt i cili ka pas për qëllim ruajtjen e zejeve tradicionale dhe zhvillimin e tyre. Përmes këtyre granteve, kemi kriju një punësim, nëse mund të themi ashtu, të qëndrushëm për ata zejtarë të cilët tani kanë qenë në shuarje dhe kemi ndihmu që edhe më tutje të kenë ato mundësit e tyre për zhvillim. Zuzoku më pas ka folur edhe për bashkëpunimin me organizata tjera për projektet që janë në agjend të kësaj drejtorie për të realizuar gjatë këti viti, ku është fokusuar tek bashkëpunimi komunës të Gjilanit me organizatën Gjermane Giz me theks të veçantë në projektin Gjilani Riciklon, i cili projekt besohet se do të shtrihet edhe për të i qytetit të Gjilanit gjithësisht në fshatrat e kësaj komune. Giz do të mbështet komunën e Gjilanit edhe gjatë vitit 2016 në realizimin e projekteve të cilat tani më që i kemi, është përfundimi fazës parë të pilot projekti Gjilani Riciklon, i cila është në vërshkollat e mesme për ndarjen e beturina, dhe presim fillimin e fazës 2 të pilot projekti Gjilani Riciklon, ku përfshije trajnimi për beturina në të gjitha shkollat fillore në përfshatra. Dhe më është projekti në gjajshëm, sigur kjo që ka qenë deri më tani, dhe pritët që kjo projekt të zgjerohet edhe në përfshatra, që të mbjellët ajo kultura e ndarjes e beturina të fëmijët dhe kështu dhe mëmë të vazhdojmë edhe të zgjerojmë këtë prejë. Në fund të kësaj konference, ashtu si që do tradita, drejtori Zuzoku i është përgjigjur edhe pyetjeve të gazetarve në lidhje me projektet e prezantuara, por edhe çështje tjera si ato që kishin të bënin me inkubatorin e biznesit. Në lidhje me kritikat e opozitës adresuar qeverisjes komunale në Gjilan e që kishin të bënin me perspektivën ekonomike të kësaj komune, ato kritika Zuzoku i ka cilësuar si të pa baza e të paqëndrueshme, të cilat nuk përkojnë me realitetin, ndonë se ka theksuar se e kupton rolin korrektues të opozitës, duke vlerësuar mëtej se kritika duhet të merren për bazë kur janë të drejta dhe të arsyeshme, por në këtë rast ka thënë se opozita nuk ka fare të drejtë, duke përfunduar me konstatimin se mrekullitë nuk mund të priten brenda ditës.